Do ndaj me gzim pikërisht të këto, se çfarë keni parë? Do ja u tregojmë në detaje publiku, sepse e di që gjithë janë kurrështarë dhe pamje të cilat i keni parë ju në atë periudhë aspekt nuk kanë qenë të lehta. Dhe pikërisht këto dua të shpalosin gjithë ato pamje ashtërishta të asaj periudhe, të cilat unë mendoj që janë një dhimbje dhe janë plagë të cilat janë të pashërueshme ndonjëherë. E kemi pas një periudhë e cila kërkonte në atë kohë jo vetëm rindërtimin e vendit në aspektin fizik, por kërkonte rindërtimin e identitetit tonë, kërkonte një fillim të ri, duke pas të gjitha këto plagë mbi vete. Unë gjatë asaj periudhe, për një kohë një vjeçare, diku kam qenë prezent në eskumimin, hapjen e diku 800 varreve të shqiptarëve, kryesisht varreza masive, ku ai proces i nxjerrjes së njerëzve ka qenë një traumë në vetveten, ku fakti që më është dhënë edhe një detyrë që të jem prezent aty, edhe të bashkëbisedoj edhe me familjarë, të cilët i kërkonin të vetët, është ndoshta gjëja më e vështirë që kam bërë në jetë. Mund ta imagjinoni kur një person jeton në ëndër që familjari i tij është veç i humbur dhe pritet me u gjetë. Më kujtohet kur ishim në shtëpinë e ish kryeministrit Bajram Rexhepi dhe aty në oborrin e tij ishin diku 42 viktima. Edhe kisha edhe njerëz që më ndihmonin, Më kujtohet një personalitet, Muhameti ka qenë edhe kontribues, edhe para luftës. Dhe një moment kur ishim duke bisedu dhe filluam ta eskumojmë një varr, edhe gjeti vllaun. Ato momente është vështirë me i shpjegu. Atë emocion, kur kishte vllaun shumë më të ri, edhe kur njeriu nuk e din se çka me bë me durët e veta, u shtang, edhe në moment hyri me kam në varr, edhe u mundohej me nxjerr me dhunë vllaun e vet, edhe gjitha ajo bindje, mos e prek se duhet me i bë hetimet. Po është një kombinim i arsyes me emocionin, edhe kur je e vetmi adresë ku ai të mbërthen, edhe e shpreh emocionin te ti, edhe kur e sheh vllaun aty, edhe ty të thot vlla. Është, po them prap, është vështirë që të gjejë njeriu fjalë, me i shpjegu ato momente.